Avokati i Sokol Mëngjesi po sillte fëmijën e tij në kopshtin numër 31 në kryeqytet dhe sapo kalon fëmijët në ambientet e brendshme, tre persona kanë goditur me sende të forta në pjesë të ndryshme të kokës, duke shkaktuar këtu fraktura të shumta. Kamerat e sigurisë së bizneseve ngjitur kanë filmuar të gjithë skenën e dhunës së ushtruar ndaj avokatit ku autorët afrohen pranë tij dhe godasin pa mëshirë me grushte dhe lefhekuri. Grupi hetimor dyshon se agresorët me rroba të zeza dhe kapele kanë ndjekur mëngjesin dhe sapo ai ka qenë vetëm, kanë nisur ta godasin, ndërsa duket se fillimisht kanë shkëmbyer një komunikim të shkurtër. Burime nga policia bëjnë me dije se kanë identifikuar të tre autorët, si dhe kanë kryer kontrole në banesat e tyre, ndërsa vijon puna për arrestimin. MCN ka siguruar fotot dhe identitetet autorëve që kanë dhunuar pedagogun Sokol Mëngjesi. Të përfshi në këtë ngjarje janë Romario Tabaku, Dorian Alia, Drivald Alia dhe Elton Kasaj. Policia ende nuk ka mundur që të zbardhë shkakun dhe të ketë një pistë konkrete se pse është ushtruar dhunë dhe avokatit, i cili së fundmi po mbron edhe ish kryeministin Sali Berisha, ndërsa dyshohet se goditja ka qenë për shkak të detyrës. Dëshmia e avokatit përpara oficerëve të krimeve mund të çonte në një konkretizim të pistës, por policia nuk ka arritur dot të marrë deklarimin e tij për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore. Siç duket edhe nga pamjet e siguruara nga MCN në vendin e ngjarjes, policia ka pyetur një numër të lartë dëshmitarësh për të bërë të mundur identifikimin dhe më pas arrestimin e autorëve. Burime nga Spitali i Traumës bëjnë me dije se Sokol Mëngjesi është në gjendje jo të qëndrueshme shëndetësore, me fraktura të shumta në ballë dhe kokë, dëmtime të cilat i kanë shkaktuar edhe një hemoragji të vogël. Pas qëndrimit disa orë në spital, mjekët e kanë kaluar në trajtim më të specializuar në intubim. Bluzat e bardha kanë kryer ekzaminimet, ndërsa në orët në vim pritet të ketë një informacion më të detajuar për gjendjen e tij shëndetësore, i cili aktualisht ndodhet në reanimacion. Në Spitalin e Traumës ka qenë i pranishëm edhe drejtori i policisë së Tiranës Tonin Vocaj, ndërsa ka patur reagime të shumta midis tyre edhe dhoma e avokatisë, e cila shprehet se ky nuk është një rast i izoluar. Dhoma e avokatisë së Shqipërisë shpreh shqetësimin e thellë lidhur me dhunën e rënd fizike të ushtruar Mëngjesin e ditës së sotme ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, anëtar i dhomës së avokatisë së Tiranës. Avokati është goditur disa herë në kokë me levë dhe për shkak të plagëve të marra është shtruar në spital. Ky nuk është rast i izoluar i ushtrimit të dhunës fizike dhe psikologjike ndaj avokatëve në Shqipëri, duke rikujtuar aktin e fundit të paprecedent të dhunës fizike dhe psikologjike ndaj një avokati në dhomën e avokatisë Lezh në muajin prill të këtij viti. Në cilësinë e personave që kanë dieni për ngjarjen janë shoqëruar dy persona në drejtorinë e policisë së Tiranës, siç shihet edhe në pamjet e siguruara nga MCN.